Sprovat janë për çdo person. Edhe nuk bam më dorzonieri kor. Familia gjithmonë është me mua, si thonë në krajin e djathtë, më ka përkrah shumë edhe vazhdon të më përkrah. Jeta e ka sfiduar shumë seriozisht sportistin nga Malisheva Greves Bytyçin. Ai humbi krahun e tij të djathtë derisa po luante futboll në lagjën Dardania të Prishtinës shumë vite më parë. Por 32 vjeçari nuk e humbi asnjëherë shpresën për të bërë një sportist. Quhem Greves Bytyçi, jam atlet klubit Malisheva. E në mbushën 12 vjeçare kom pas një aksident me rrymë elektrike dhe kom humbur për krajin. Po, këto sene që janë që ndodhin, edhe ju më kap sportit. Do me thonë nuk ju më dorëzu asë njerë. Veshërsit janë të mëdhaja, po me forësën që kam dhe vëmletin edhe ndimin e Zotit nuk ju më dorëzu asë njerë. Edhe kom marri këto ku jam. Dhe në kom luos futbol, ofër 7 vite, me klubin Malisheva, edhe tani jam largu nga futbol edhe kom hini klubin Atletikës Malisheva. Unë është pak e vështirë, për shkak se do njëherë më bjenë dyherë në ditë me stërvitë këtu në Malisheva, edhe me dhëtu do më thonë me shku e mardë, është pak problem, po jo, nuk e kom pasat me ndimë më largu kërë. Po, sënimet e mi e në atje të bëjnë paracitit sa më të mirë, edhe jemi të punu me profin Ardian, për këtë drejtem, edhe shpresojmë të këthemi me një medalje, pëse jo? Po, më kanë dimu më pari i klubi, duke qenë shumë që ka bo punë shumë për mu, komuna, Ministria Sportit, Komuniteti Paralimpik, cilë e kam një falenderim dhe qanë për një omëzën, presidentën, edhe shpresoj se kam në një muende. Mesazhi im është mos ndali asnjëherë, se sprovat janë për çdo person, edhe nuk bam më dorëzu njëri kur. Duhet me dhonë gjithçka për vetes njëri, edhe me vazhdu. Me se çdo njëri e ka nga një ëndër, edhe aja realizohet nëse punon me punën dhe vullnetin që ka person. Po Grevisi është një motiv shtesë për të gjithë ata, ose është një shambull, një simbol i të gjithë të rinjve të cilët kanë fatin të kenë shëndetin e mirë, por edhe atyre që nuk e kanë shëndetin e mirë, le të marrim sim për Grevisit që nëse nuk ndalësh, atëherë mund të jesh një prej personave që do ta prezantosh shtetin në mënyrën më të mirë në garat ndërkombëtare, siç është rasti i Grevisit. Jo, absolutisht Grevisi që nga dita e parë ka qenë i barabart dhe atletika e ka atë mundësi, ja jep mundësinë të gjithëve. Pa marrë parasysh moshës, gjinisë, religionit, apo edhe dëmtime fizike që i kanë ata persona, gjithë mund të stërvisin së bashku, sepse atletika është për të gjithë, i jep mundësinë të gjithëve barabarë, se cili e jep maksimumin e vetë stërvit në grupin e njëjtë. Pastaj gara e bën të vetën dhe rezultate e nxjerra të ku duhet, mirë po Grevisi, edhe me këtë defekt që e ka, është në mesin e më të mirëve në Kosovë, pa marrë parasysh një krahu që i mungon, në çdo paraqitje e tij në garat e Kosovës apo të rajonit, futët në mesin e fituzve, që tani e 7 vite jemi së bashku, duke punuar shumë për të arritur këtë qëllim ku jemi tani në këtë pikë, dhe besoj se do ja dalim së bashku edhe për lojrat paralimpike Paris 2024 që tani më kanë ngelur vetëm edhe 11 muaj ku ne pritet të jemi aty pas licencimit të bërë pak muaj më parë. Ne nuk kemi provojën e duhur në këto gara, por pas asaj që kemi mund të përcjellim nëpërmes videove të ndryshme, të kampionateve të ndryshme, unë si trener jam munduar të nxjerr disa statistika, disa rezultate
se ku qëndrojnë shtetet e rajonit, apo ku qëndrojnë bota, apo kategoria agrevisit. Sepse te kjo kategori e shumë ndishme, ka ndarje të shumëta, për shkak të dëmtimeve që i kanë këta sportistë, ndohën e kategoritë ndryshme. Për shembull, kategoria agrevisit është ndohet me numër T46, dhe në atë kategori sa unë kam përcjellë rezultatet janë shumë të larta, gati janë të barabarta me atletët që i kanë të dy krahët, dy gjymtyrët, dhe është shumë sfiduese arritja e medaljeve, por ne nuk do të ndalemi, jemi duke punuar shumë, që të paraqitemi sa më mirë dhe të paraqitemi me normë. Do më thosë synimi ju në është të paraqitemi me normë në disiplinën 1500 metra, ku norma aktuale është 4 minuta 20 sekunda.